Për shëndet e dashumik dhe mishë të erdhe sërish në guzhinë në time. Për sot i kam siel të mbushura, një tavë verore, që asë një nuk mungon nga trueza tona gjatë verës. Do të tregoj mënyrë më të mirë si t'i përgatisni, te kjo tavë vërdal nuk do hedhim nga mbushja, por vetëm disa patate. Do të tregoj masat të sakta të ujë, sepse shumë e shtojnë me sy, këshu që erë ju del qull, erë ju del pazier. Masat në gjithë që përgatitim janë të rëndësishme, që gjedat në dalje e njëjt dhe mos të në dështojë. Le të vazhdojmë me përgatitjen. Si fillim të zgjedhim një tavë të thellë që të mbushurat mos të na deportojnë tepër jashtë tepsisë. Më pas do zgjidhni perimet që juve do mbushni. Mund të zgjidhni çfarë të doni. Domate, speca, patollxhan, mundeni dhe kungu i nëse doni. Un kam zgjedhur këto që shikoni në tavë. Patollxhan u zgjedh nga ky lloj që është pak i trash. Do ju tregoj gjatë videos se si do e mbush. Le të vazhdojmë nga puna. Si fillim do vazhdojmë nga specat. Bishtat nuk po i largoj pasi ato kanë sy në tavë dhe më rëndësishme a kanë aromë dhe shie e tyre që e bëjnë tavën më të shishme. Sigurisht nuk konsumohen, kur i servojmë se cili në pjatë e largonë bishtin. Shumë rëndësishme është majën e bishtit e largojmë e presi me thikë ose me një gëshërë, sepse ati e mbanë dhe dhe sa do t'i lajmë nuk largohet mje. Pas trimi specita shumë i letë që se cili mund t'a bëj. Kapaku nuk e presin plotësish, sigurisht nëse e presin pa dashi nuk ka problem. Dhe tani do vazhdojmë me patëllxhanin. Siç ju thash, patëllxhanit për mbushje i zgjedh të trasha, mundësisht trashësia të jetë e nga lart deri poshtë. Pjesën fundore të patëllxhanit e mbajmë për kapak. E presim në këtë mënyrë në mes, sepse do i vendosim në tavë drejt në këmbë në këtë mënyrë. Do vazhdojmë duke larguar mbushjen me thikë në këtë mënyrë, duke lënë të paktën 1 cm nga mbushja vërdall patëllxhanit, që të jetë i qëndrueshëm sepse gjatë pjekjes zbutet. Nëse në moment nuk keni të tillë të trash, mundeni të mbushni dhe të hollë dhe ta lini shtrisë zakonisht. Kjo është mënyra më e mirë dhe ka më tepër sy, secili mund ta bëjë sipas mundësive. Pasi e preve me thikë në këtë mënyrë, vazhdojmë largojmë bushin me lug. Pasi që përfunduam dhe i kemi pastruar mirë, do vazhdojmë të i largojmë hidhërimën. Nuk janë dhe gjitha pa të gjitha patullxanët të dashur miq që kanë hidhërim por ato të fshatit zakonisht kanë një hidhërim të lehtë për siguri të ja largojmë aq sa kanë që mos na dalit tava e hidhur. Në një tas shtova një lugë kafe e kripë dhe mbuloj me ujë të nxehtë. Si për vendosim një pjatë që patoxanët të jenë të gjitha në ujë. I la më për 10 minuta, gjatë kësaj kohe vazhdoj me punën. Domatet e dashumiq kanë dy mënyra si mund t'i mbushim. Mund t'i mbushim drejt, t'i hapim një kapak sipër, por nëse domati është rrumbullakosur nga poshtë, nuk qëndron drejt, dhe ndaj do e këthejmë për mbys dhe do i hapim një kapak nga poshtë. Shumë e rëndësishme të domate arë gjatë pjekje zbutet shumë, kjo ndodhë nga dy faktor. Domatja nuk duhet jetë shumë e pjekur dhe e but, dhe e dyta nuk duhet të largojmë shumë nga pjesa e brendshme, që mos të nga qahet dhe domatja të dalje rumbullakët me një pamjet të mirë. Doj pastroj me kujdes që mos të kryojmë qarje vërdal domates. Dhe tani mënyra tjetër për mbys është pak me vështirë. Kjo pasi pjesa poshtë e bishtit e domates është pak e fortë dhe e vështirë për ta larguar me lug. Ndaj ne do e çajmë në këtë mënyrë. Do marrim një thikë me maj të mpret dhe do e çpojmë drejt bishtit në fund. Do e prisni atë pjesën e fortë derisa të ndjeni të thika që nuk ka më pengesë. Do e, e tundni pak në këtë mënyrë që të siguroheni të peni një çarje shumë të vogël siç e shikoni në video. Kjo na ndihmon dhe gjatë zierjes që lengu të deportoj brenda të shkëpusin vërdal me thik domate në këtë mënyrë dhe ja pra largohet shumë let, pjesën e mbetur heqim e heqim me luk shumë let. Kjo është mënyra me e mirë, sepse domate është një nga perimet më delikate për mbushjen. Të vazhdojmë do e radhisim të gjitha në tavë, deri sa tava të mbushet plot. Largojmë patatxanet nga ujë dhe pjesën e brendshme të tyre do e kullojmë, do e përdorim për gjellën. I vendosim në tavë dhe si kapak pjesën fundore të patatxaneve ose mund të prisni një fetë të holë me pothuese të njëjtë e madhësi. Dhe të rindo vazhdo me pjesën e mbushjes, në një tigan shtojmë 10 lukë gjellë vaj u liri, do e logarisë një përse cilën perime për afërsish një lukë gjellë. Pas i tjetë nëzër vaj, shtojmë tre qep të grira, unë gjithmon i shtoj dhe një qep të kuqe, sepse e mbërson tavën dhe jep një shie më të mirë. Unë të dashumish për përgatis me mish të grirë, por kjo është opcionale, nëse doni më të letë, mund të një më sështoni do të tregoj masa të orizi se sa ju nevojite nëse nuk shtoni mish. Unë kam përdoj gjisej 500 gram mish të grirë. Dhe diçka të përëndësishme që kam vërre e se disa i përgatisin të mbushurat të gjalla, pra pa ka vërdisur asë gje. Kjo i gje për mendimin e gabuar. Pas e si që vini re, mish i grirë me temperaturën e lartë, fidon dhe forcohet, pra gjatë pjekjes. Mblidhet dhe na duhet ta shtypim që të shpërndahet. Siç po shikoni në video, nuk kam dhënë gjurmë as një gjë thjesht i kam pjekur pak që brenda të dalin më të shkrifta, po e them për ju që mendoni që është e pa shëndetshme. Nuk kam skuqur as një gjë. Sa po mishi u shkrifërua dhe u zbardh, shtova një spes të kuqë, shtojmë pjesën e brendshme të patëllxanit, një kungull të njomi i cili jep te për shi e mbushjes. E kam gri në rende në këtë mënyrë, vazhdojmë e shtojmë në digan, si që thash, as një gjen nuk do skuqim. Vetëm sa i lem të zbute, që mbushja e perimeve të nadali më e shkrifët. Shtojmë dy lugë e gjusë kafe e krip, piper si pas dëshirës, tre domate mesatare ju kam largua lëkurën dhe i kam grinë në blender, mund t'i grini dhe në rente. Një lugë kafe e të plot me pas domatesh, pra nga kjo salsa e trash. I përzim dhe i lem për pak që të lidhe salsa, dhe tani masa e orizit për se cilën perime që do mbushni, nëse do i përgatisni me mish, do i nevojtet një luk gjele oriz. Nëse do i përgatisni pa mish, do i nevojtet një luk e gjys me 2 luk gjele me oriz. Kjo sigurisht varet dhe nga badhësia e perimeve që do mbushni. Pasi që kam larë mire, shtojmë të gjela. E kemi gati e fikim zjarin. Tek të mbushur të dashëmi që unë gjithmonë përdor në ane ose në në gjikë. Kjo është diçka opcionale, pse se jo të gjithë kanë dëshirë këtë erës mund të shtoni sa të doni dhe nëse doni. Gjithashtu gjusë tuf majdanoz. Do në këtë mënyrë. Dhe i pashkojmë të gjela. E përzi e mirë dhe mbushen e kemi gati. dhe diçka shumë e rëndësishme që unë e lash në këtë pikë që mos ta humbisni. Unë, unë gjithmonë në këtë mënyrë çpoj perimet me kuin dhe nga poshtë te vërtall. Kështu te porton lagështia brenda dhe orizi zien më mirë. Nëse u mbetet ndonjëherë orizi brenda te këtë mbushurat i thatë dhe i pa zier, provojeni duke çpuar me kuin dhe mbush. Dhe kështu do vazhdo me rallë duke i mbushur. Nëse do i përgatisni me mish, do lini pak vënd bosh sipër. Nëse do i përgatis një pa mish vetë me oriz, do lini pak më te për vend bosh të mbush një 3-4 të perimeve. Vashdojmë në indigan, shtojmë 2 lukë gjele vaj u dhe 2 thelpi hudhër. E lem pak hudhërën të skuqet dhe, dhe të lëshoj aromën e saj të këvaj. Largojmë hudhërën në indigani, shtojmë 2 domate të grira në blender ose në rende. Një lukë kafe e pas domatesh, e përzi e mirë, shtojmë 100 ml ruj ose gjusë gode. Ky është i vetëmi uj që do shtojmë, dhe kjo pasi perimet përmbajnë 80% uj. Në përhapsirat e perimeve kam vendosë patate, i kam hedhu krip dhe piper dhe më pas i vendosim në tavë. Dhe tani si për do hedhim salcen, si fidhim do hedhim me garush dhe që të luen të gjitha perimet me salc. Pjesën tjetër do e hidhni një lirëshëm, si për mbuloj me letër për pjeke dhe letër alumin. Pje në furë të parë ngrohur 190 gradë pra fërsish 50 minuta. Do e vendos në zgarë e para fundit. Pas 50 minuta shë zbulojm, e zëpullojmë, e ullin temperaturën e furës në 180 gradë, hedhin pak si për vaj u dhiri, dhe vendosim në zgarë e fundit të sobës që salsa të zjej dhe të lidhet, do e lini prafërsisht 25 minuta deri sa të marri një gjyrë të mirë. Ndërko kam përgatitu pak të skuqur me gjalp, e kam prerë djathin në feta dhe e lue mirë me miel. Në i digan shtojnë pak gjalp. Sa po gjalpit e ke shkryrë mirë, vendosin fetat e djathit. Nuk do i lëvizim as pak, vetëm kur ti e skuqur mirë, dhe do e kthejmë në këtë mënyrë duke në dimuar nga të dy anët, sepse djathi e shumë i butë që mos të ju prishet sopa, e lem të pishet mirë dhe nga anët tjetër. Ndërko të mbushurat i kemi gati, nëse keni të shirë të marim më të përngjur, mund t'i lini dhe pakë për mua ishe mëse e mjaftueshme. Të mbushura zakonisht i shëqëroj me tarator, kos ose dhe djath. Në këtë rast, unë në kam përgatit të skuqur. Kush ka dëshirë mund të aprovoj, sepse realisht shkon shumë. Ja pra të dashumit ku përfunduam dhe me recetën e sotshme. Tava me perimet e stinës të mbushura. Nëse ju ka përqyre video e sotshme, për të më mbështetur, mos harën të bëni një like për ata që do i provojnë, punë të mbarë dhe ju bëftë të mirë. Gjithë të mirat, bashkë mirë të gjofshë në recetën e radhës.